Prej kur Lidhja Demokratike e Kosovës është deklaruar që janë të gatshëm për takime dhe që tashmë është paralajmëruar se takimi i radhës do të zhvillohet në formën e propozimit të emrave konkret lidhur me presidentin e ardhshëm, atëherë e kemi kuptuar menjëherë që kjo është një shans e mirë dhe një mundësi e re. E prandaj konsideroj që ekziston një probabilitet goxha i madh që të kemi president dhe një marrëveshje për presidentin, meqenëse kurdo që takohen, kryeministri Kurti me kryetarin Abdixhiku, mendoj që kjo do të jetë forma e diskutimit edhe forma e negocimit. Do të takohen përmes propozimit të emrave konkret, Dhe prej atyre emrave konkret unë besoj që njëri prej tyre do të jetë edhe presidenti apo presidentja e ardhshme e Republikës Kosovës. Mua më vjen keq që u humb java e kaluar, mendoj që nuk ishte nevojë, mirëpo prapë se prapë mirëkuptojmë këdo që ka pas nevojë për një kohë shtesë, sepse tek e fundit Duhet ta kuptoni që kjo nuk është një çështje gjithaq e thjeshtë. Partitë kanë nevojë që të vijnë deri te emrat konkret, sa i përket asaj se cilët do të jenë përfundimtarët që do të propozohen, e pastaj të shkohet me gjetjen e një pajtueshmërie. Lëvizja Vetëvendosje, unë vetëm po them që është gati. Kryeministri Kurti është gati, Emrat i kemi, po nuk mund t'i ndaj këtu me juve. Më vjen keq sepse pastaj kjo do ta humbte kuptimin pastaj procesi i negocimit. Edhe LDK-ja besoj që së shpejti do të jetë gati sepse javën e kaluar kryetari Abdixhiku tha që kjo javë do të jetë java në të cilën ata do të takohen. Me sa kam marrë vesh unë në Vetëvendosje, kryeministri Kurti ende nuk ka një ftesë nga apo një diskutim se cila do të jetë dita e kësaj jave, po kështu e ka përdor gjuhën, kryetari Abdixhiku ka thënë këtë javë, prandaj ne jemi në pritje e sipër që kjo të ndodhë, dhe kur kjo të ndodhë, atëherë unë mendoj që do të jetë shumë afër marrëveshja për, për presidentin e Republikës Kosovës.